Agron Shehaj, kandidati për kryetar partije, është takuar pas ditën e djeshme me demokratët e qytetit të Durrësit. Takimi është zhvilluar në mjediset e Selisë Blu, ku Shehaj ka shpalosur platformën e tij për drejtimin e Partisë Demokratike. Ka qenë kryetari i demokratëve të Durrësit Ferdinand Xhaferaj, i cili ka prezantuar përpara pjesëmarrësve kandidatin Shehaj. Më pas, Shehaj ka folur me drejtuesit e strukturave të Partisë Demokratike dhe antarëve të saj, duke u shprehur se tashmë ka ardhur momenti që të flitet apur mbi atë se çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Shehaj tha se ka ardhur momenti që partia më e madhe opozitare të ndryshojë liderin e saj, të ndryshojë mënyrën e drejtimit, pasi në të kundërtën do të vijojë të qëndrojë në opozitë. Partia Demokratike ka nevojë në radhë të parë që të vërtetat të thuhen në sy. Ne nuk mund të vazhdojmë të gënjejmë veten, të bëjmë sikur nuk i shohim problemet, mos të punojmë për zgjidhjen e atyre problemeve, dhe të kujtohemi vetëm disa ditë, disa javë, apo pak muaj para zgjedhjeve. Do të filloj nga vetja. Pse po kandidoj? Përgjigjja shumë e thjeshtë. Po kandidoj sepse unë mendoj dhe dua që Partia Demokratike të ndryshojë, të forcohet, të modernizohet dhe të fitojë zgjedhjet e ardhshme. Lideshimi i tanishëm i Partisë Demokratike po përfitohet kaloi humbje 25 prillit, sikur nuk ka ndodhur asgjë. Lideshimi po trajton faktin se demokratët, që demokratët do shkojnë për 12 ditë radhës në opozit, sikur është një gjë fare normale. Unë jam i bindur që nëse nuk ndryshojmë asgjë, ne do shkojmë drejt një humbje të sigurt edhe zgjedhjet e ardhshme. Nëse nuk ndryshojmë, do humbim zgjedhjet lokale fatikisht, po do humbasim edhe zgjedhjet e përgjithshme. Nuk ka asnjë mundësi që me këtë leadership, me këtë mënyrë të drejtuari të Partisë Demokratike, që na solli në humbje fatikisht, pavarësisht mundimit të secilit prej nesh, pavarësisht gjitha vështirësive, nuk ka asnjë mundësi që në këtë mënyrë ne të fitojmë zgjedhjet e ardhshme. Shprehaj u shpreh se nuk po kandidon për një post, por për të zbatuar një projekt që sjell Partinë Demokratike në pushtet. Unë nuk po kandidoj për një post, po kandidoj për të nisur një projekt për modernizimin e Partisë Demokratike. Katër janë pikat kryesore për mendimin tim që do të bëjë Partinë Demokratike më moderne, më të fortë, më meritokratike. Në radhë të parë, unë jam i bindur që listën e kandidatëve të Partisë Demokratike duhet ta bëjë antarësia. Asnjë më mirë se antarësia nuk mund të bëjë listën për kandidatë. Vetëm antarësia mund të di se kush janë kandidatët më të mirë për të përfaqësuar Partinë Demokratike. Dhe vendosja në listë, duhet të bëhet në bazë të votave që kandidatët kanë marrë nga antarësia. Në ratë të dytë, një element shumë i rëndësishëm për mendimin tim është fakti që unë mendoj që kryetari i Partisë Demokratike duhet, nëse nuk fiton zgjedhjet, duhet ja fitoreqe. Më 13 qeshor, Partia Demokratike do të zhvillojë zgjedhjet për të zgjedhur kryetarin e ri të saj. Shehaj është një nga kandidatët mes kryetarit aktual Ulzim Basha, Fatmir Katillit dhe Edit Harxhit.